distanca pra praka, në lidhje me incineratorin e Elbasanit filloi normalisht, ku ishin gjitha palët pranishëm. Nga anë e avokatëve u bë kërkesë pra prake për bashkimin e dy procedimeve, sepse ishin dy seanca pra prake sot në të njëjtën orë, incineratori i Elbasanit dhe incineratori i Fierit. Kërkesa e cila seanca pra prake ose gjyqtarja e që gjykon procedimin e lidhje me incineratorin e Elbasanit erëzoi, duke qetur se dëmtohen provat dhe shpesinë e gjykimit. Më tej është kaluar në kërkesën për gjykim, por ndërprerja e seancës ndodhi për arsye të gjendjes gripale të avokatit mbrojtës dhe u shtypën datën 2. Pra që ne vazhdojmë të kërkojmë është që çështja të rikthehet në hetim për të pyetur urgjentisht zëvendës kryeministri ose ministri i financave i asaj kohe. Njëkohësisht Hametaj, sepse këtu po gjykohen, nuk kam thënë viktimat, e dyta është gjë e gjykuar, sepse këtë çështje në incineratorin e Elbasanit është gjykuar nga gjykata e Elbasanit dhe unë nuk arrit të kuptoj si mund të gjykohet dy herë i njëjti fakt. Ne kemi vendimin e gjykatës së Elbasanit këtu, ndërkohë që edhe faktet e reja kanë dalë nëse kërkohen paratë të cilat ishte lënë nga shefi i kabinetit, ishte lënë për ruajtje, sepse për mua vjedhje s'është ajo, ato paratë duhet të kërkojnë favor shteti dhe të lidhen me pastrim produkte me këtë procedim penal.